kërko liri duke dashur të më përqesh mua më shumë se të tjerve. Ti ke vetëm një Zot. Nëse lejon të ndikohesh nga përshmërit e të tjerve, po shpërndan fuqin tënde në erë. Dëshira për të dukur mirë mund të të vjetë fuqin. Unë jam Zoti dhe nuk dua të të nxis të jesh dikush që nuk je. Nëse shtiresh, kjo nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen as pak, sepse e bën si detyrë për mua. Por qëndrou të jesh gjithë kohën pranë meje. Është e pamundur të mos jesh vetvetja nëse përqendrohesh në praninë time.